pushtet. Me periudhën e tij në pushtet 2013-2023, provoi në mënyrën më të qartë kontrastin e qeverive para Edi Ramës me atë të Edi Ramës, që të regon qartë se sa shumë Edi Rama i ka vjedhur dhe grabitur pensionistët gjatë tyre 11 viteve. Pasi ai të gjithë kontributin e rritjes ekonomike e ka kaluar për PPP-t, të cilat janë gjitha në hetim, për inceneratorët edhe për vjedhjet e paskrupullta që tashmë i denoncojnë edhe bashkëpunëtorët e tij më të afërt në qeveri, siç ishte edhe rasti i ish-zëvendës kryeministit Arben Ahmetaj. Rritja e diferencuar e pensioneve, po të krahasojmë periudhën 2002-2013 me 2013-2023, pra periudhën përpara se Edi Rama të bëhej kryeministër dhe periudhën e qeverisjes së tij, do të shohim se është një diferencë e jashtëzakonshme. Konkretisht, në periudhën 2005-2013, përpara se të vinte Edi Rama kryeministër, pensionet e pleqërisë në zonat urbane janë rritur 3.6 herë më shumë dhe në zonat rurale janë rritur 6.4 herë më shumë. Pensionet e invaliditetit në zonat urbane janë rritur 1.5 herë më shumë dhe në zonat rurale janë rritur 5.1 herë më shumë. Pensionet familjare në zonat urbane janë rritur 2.3 herë më shumë dhe në zonat rurale janë rritur 3 herë më shumë në periudhën përpara se të vinte Edi Rama kryeministër. Ndërsa në periudhën që Edi Rama ka ardhur kryeministër 2013-2023, ato janë ulur rreth 23%. Në periudhën 2005-2013, pensionet e pleqërisë në qytet janë rritur 9.3% në vit, ndërsa në periudhën e Edi Ramës janë rritur vetëm 2.6% në vit. Pra është një dallim gati 4 herë. Në periudhën 2005-2013, pensionet në fshat janë rritur 23.1% çdo vit, ndërsa në periudhën 2013-2018 Edi Ramës 3.6% në vit. Pra gati 7 herë më pak çdo vit. Në periudhën 2005-2013, pensionet e invaliditetit në qytet janë rritur 6.3% në vit, ndërsa në periudhën 2013-2023 janë rritur vetëm 4%. Në periudhën 2005-2013, pensionet e invaliditetit në fshat janë rritur 27.4% çdo vit, ndërsa në periudhën Edi Ramës vetëm 5.4% në vit, pra 5 herë më pak. Në periudhën 2005-2013, pensionet familjare në qytet u rritën 6.7% në vit, ndërsa në periudhën 2013-2023 u rritën 2.9% në vit. Në periudhën 2005-2013, pensionet familjare në fshat u rritën në 24.3% në vit, ndërsa në periudhën Edi Ramës u zvoglua në 2.3% në vit, pra 11 herë më pak. Qeveria e Edi Ramës i ka borxh çdo pensionisti në zonat urbane, mesatarisht çdo muaj, 7.991 lek të reja, që i bie rreth 800.000 lek në vit. Dhe në zonat rurale, 3.426 lek të reja, që i bie rreth 400.000 lek në vit. Ja ka borxh, sepse kundërshtim me ligjin nuk i ka indeksuar në mënyrë të plotë mbi bazë të inflacionit të artikujve ushqimor, si dhe rritja së munguar të pensionit nga rritja ekonomike, sepse rritjen ekonomike e ka kaluar vetëm për PPP-t e tij dhe inceneratorët e tij. Masa e pensionit në Shqipëri është 1.5 herë më e ulët se në Bosnjë-Hercegovinë. Është 1.9 herë më e ulët se në Kosovë, pra është gati 2 herë më e ulët se në Kosovë. Është 2 herë më ulët se në Maqedoninë e Veriut fqinje. Është 2.4 herë më ulët se në Serbi. Dhe është 2.6 herë më e ulët se në Malin e Zi fqinje. Ndaj, për të përmbysur këtë gjendje katastrofike, sociale, në të cilin ndodhet kategoria
që ka kontribuar më shumë për vendin dhe që po vuan më shumë pasojat e keqeverisjes dhe të braktisjes nga qeveria e Edi Ramës, për Partinë e Lirisë, siç vendosi konventa historike 27 prillit, dyfishimi i pensioneve është një nga 5 prioritetet e saj kryesore. Dhe ne do të bëjmë mbulimin e plot financiar të gjitha barnave që përdoren nga pensionistët dhe të përshkruara me recetë mjekësore. Do të mbulojmë të gjitha shërbimet mjekësore dhe të infermerisë në banesë për pensionistët me probleme shëndetësore. Do të japim shërbimi mjekësor me prioritet për pensionistët për evitimin e pritjeve të gjata në qendrat shëndetësore apo spitale. Do të sigurojmë shërbimet mjekësore pa pagesë për habilitimin dhe fizioterapinë për pensionistët me sëmundje invalidizuese. Do të sigurojmë pa pagesë të materialeve mjekësore të trajtimit pacientëve pensionistë në banesë, si dhe të artikujve mjekësor, paterica, karroca, shtretër ortopedik, që mundësojnë lëvizjen dhe garantojnë pavarësimin e pensionistëve. Do zbatojmë në mënyrë të detyruar protokollet e geriatrisë në qendrat shëndetësore për pacientët pensionistë. Partia e Lirisë në qeverisje do të bëjë indeksimin e plot të masës pensioneve, duke llogaritur indeksimin mbi bazën e inflacionit të artikujve ushqimor. Do të bëjë indeksimin e shpeshtë brenda vitit të masës pensioneve në rastet e krizave apo pandemive për shkak të rritjes së shpejtimeve. Do të bëjë rritjen e pensioneve me nivelin e rritjes reale ekonomike për ta bërë rritjen ekonomike gjithë përfshirëse. Faleminderit. Zoti Meta, për ditë është vendi është përfshirë nga flakët. A mendoni se qeveria e ka bërë tamam detyrën e saj duke menaxhuar këtë situatë në këtë sezon veror? Qeveria ka vetëm një prioritet, si të vjedh e të grabis në mënyrë të palishme bashkinë e Himarës. Kështu që nuk i bëhet vonë se digjet i gjithë shëngjini, e shkrumbohet vora e çdo gjë tjetër. Së dyti, kjo është i qeveri tërësisht kriminale, sepse ka 11 vite në pushtet, edhe gjithmonë në këtë periudhë që dihet se është një periudhë kur priten për shkak të nxehtësive edhe vatra zjarri, kur nuk ndërtoi një infrastrukturë serioze të shpejtë reaguese për të parandaluar apo për të izoluar fenomenet të tjilë, për kundërzi. Prej dy ditësh, digjet të shëngjini. Është një gjë skandaloze. Sot, paradite, apo jo, u dojgjë një biznes shumë i rëndësishëm në vorë. Djegje kudo. Këta, jo vetëm që reagojnë me shumë vones, po edhe kur reagojnë, apo jo, të qojnë disa ushtarë ati me lopata, thjesht për të treguar se gjë e po bëjnë diçka. Ndërko që miliarda euro vidhen, si që tha dhe Zoti Ameta, 16 miliard euro tendera të vjedhura, dhe Shqipëria nuk ka një helikopter për të reaguar kundër zjarreve. Nuk ka disa struktura të thjeshta elementare për këtë gjë. Sepse kjo qeveri ka prioritet vetëm vjedhjen dhe grabitjen. Dhe këtë javë ka grabitjen e bashkisë Himarës. Diçka më tepër për ndryshimet në qeveri, si shikoni? Ndryshimet në qeveri janë në tregus i kalbëzimit të mëtejshëm, të përditshëm, të kësaj qeverie, por ikosisht edhe i mos ekzistencës më të Partisë Socialiste si forcë politike që merë përgjësi politike, që jep logari të brëndshme dhe natyrisht edhe në raport me kushtetutën dhe me qytetarët si forcë qeverise, ndryshimin drejtimin e kuvëndit është i qartë, synon degradimin e mëtejshëm të kuvëndit si institucioni më i rëndësishëm në vënd. Ndryshimet e tjera janë të qarta, hiqen disa figura politike, të cilat kanë përgjegjësi të mëdha për
dikasteret që kanë mbuluar dhe sillen disa anonim që nuk i njeh as kryesia e Partisë Socialiste sepse do duhet të firmosin për tendrat e rinj për faljet e tokave të ushtrisë për shumë e shumë çështje të tjera. Edhe një herë tjetër duhet të theksoj se është e rëndësishme që ministri i ri i mbrojtjes të sqaroj nëse e ka kryer detyrimin ushtarak në Greqi si shtetas grek, sepse dihet botërisht që i ka ardhur thirrja për këtë gjë dhe këtu nuk ka ndonjë gjë të keqe, por duhet sqaroj nëse ai vazhdon të jetë shtetas grek dhe padyshim që kjo është çështje e rëndësishme për postin që ai ka, sepse nuk është ministri i sporteve, është caktuar ministër i mbrojtjes dhe duke qenë ministër i mbrojtjes ka përgjegjësi të mëdha përse takon çështjes marrëveshjes së detit me Greqinë dhe një shtetas grek, padyshim që ka detyrime ligjore ndaj shtetit grek përveç detyrimeve morale, ndërkohë që çdo profesor i palës shqiptare duhet të mbroj interesat e Shqipërisë në përputhje me ligjet ndërkombëtare dhe me vendimin e gjykatës kushtetuese. E theksoj këtë sepse ka patur një përpjekje të dështuar për të krijuar idenë sikur ekziston një paragjykim përse zotëria shtetas grek. Jo. Problemi është shtetas grek, ministri i mbrojtjes. Apo jo? Sepse është ministri i mbrojtjes dhe nuk mund të jetë edhe shtetas shqiptar, edhe shtetas grek në të njëjtën kohë kur ka përgjegjësi të mbroj në mënyrë ekskluzive pikërisht interesat e vendit të tij sipas përcaktimeve që ka vendimi i gjykatës kushtetuese edhe për ministrin e mbrojtjes. Kjo është shumë thelbësor. Për më tepër pasaj, që është një figurë e dyshimt, sepse vjen nga porti i Durrësit i Alabarit, ku pa dyshim ka bërë shkelje të rënda ligjore dhe ka firmosur marrëzira për cilat pa dyshim një ditë do të përgjigjet. A mendoni se me këtë emërim kryeministri Edi Rama ka cënuar sigurinë e vendit? Zoti Rama çdo ditë është një cënues i sigurisë së vendit, i sigurisë publike, siç e shohim, sepse policia është e angazhuar me ashashe, policia mbyll syt kur digjen pyet në lure, digjen pyet gjithandej në mënyrë që të krijohet terreni për të mbjell hashash për vitin e zgjedhor. Është një qeveri e cila e ka bërë të qartë filozofinë e saj se nuk ka zhvillim pa krim, pa krimi është një burim zhvillimi për këtë qeveri, edhe për Edi Ramën ashtu është në fakt. Ekonomia e kullave dhe e gjithë narkoekonomia në vend e tregon këtë, por është në dëm të gjithë qytetarëve, në dëm të gjithë shqiptarëve, në dëm të prodhuesve vendas, në dëm të gjithë atyre që kanë investuar për të prodhuar dhe për të eksportuar. Dhe pa dyshim që ka të cënuar të cënon çdo ditë sigurinë kombëtare të vendit, sepse ka kthyer zyrën e tij në strofkull të organizatave më të rrezikshme mafioze ndërkombëtare që nga Sinaloa, që nga Ndrangheta e shumë të tjera, dëshmitë për cilat tashmë ekzistojnë edhe nga bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë, siç ishte edhe rasti i zotit Ametaj para dy ditësh, por dhe shumë raste të tjera, përveç se po bën gjitha përpjekjet për të ndihmuar dhe vendet e tjera në rajon për të forsuar lidhjet me organizata të tilla kriminale siç është rasti i Sinaloas në Rumani ku ka plasur e skandali Koldea që ishte këshilltari Edi Ramës. Po, faleminderit.